realisht Alianca për Shqiptarët nuk ka psuar në një dëm. Alianca për Shqiptarët është aty e bashkuar, dhe të e shofë e pashë brëndë Saraj, e pashë somë në Stumiriqan, dhe për e shofë edhe tani, tu në Araqin, dhe janë pastru radhët në tisa individ. Përdej, nuk ka vend për shqetësi. Ne do dim që t'ja dalim edhe kësaj vetëje. Që Alianca është aty, e bashkuar dhe e gatshme për sfida të radhës dhe e gatshme për ta sjellë fitoren dhe ndryshimin kuptin tot të shqiptarët tu në Maqedoninë e Veriut. Dhe pa tjetër që ne në këtë rrugtim të cilin e kemi bërë, kemi pas edhe momente të vështira. Ky nuk ka është dalë të moment, besomë një vlezë. Neve dim që t'ja dalim, neve dim dhe kemi energji që për sëri të gjeshim radhën, dhe natyrisht që neve dim që këtë strukturë politike të bëjmë akoma më të fortë. Gjithçka që ndodhi dhe me si i shokë të zhvillime, e dim një shpaka ndodhi. Ne jam pastru radhët në tisa individ, të cilët si shduket kishin ardhur me mision në mënyrë që ta dëmtojnë Aliancën për Shqiptarët. E të kishon, njësa figura, unë i kam mirë dhe njohë. I kam mirë dhe njohë në kujtojnë fjalet e aktivistëve të vërtet të Aliancës për Shqiptarët që mi thoni njërë e një kohë. Kishon, të gjitha to të cilët ishin dhe e bojkotuan dhe e shantazhuan Albanin në komunën e Bukovinës, kishon të rështuar tani, andej nga i kakë që realisht nuk është darë. Janë vetëm i kanak të cilët e kanë gjetur vetëm në mesin e i kanakve tjerë të cilët më 27 prilli. Përdej, nuk ka vend për shqetësi. Ne do dim që t'ja dalim edhe kësaj vetëje.